Jemi sërish në vila 24, është pjesa e fundit për sot, edhe do të flasim për një kultur, një fenomen, që ne, e themi me plotë goj, na mungon. është kultura e të esurit në rrugë është marrë një fushatë së fundmi nga policia e shtetë dhe policia rrugore për të gjobitur këmësorët, por më te për se sa një fushatë sensibilizuese se nuk e disi si për shkon konkretisht, le themi, uh, gjobitja e këmësorëve, ama nëse shojmë statistikat, 60% e aksidenteve ka ndodhë për shkak të këmësorëve, edhe kush është në timon, edhe më dëgjonë në këtë momente, shpesher ankohet për uh, munges të kësaj kulture, uh, ankohet për këmësorët të cilët të presin rrugën pikërisht në momentin që është uh, jeshile për të kaluar makinat, apo ka këmësor që nuk din fare se qëfar ndodhë në kodin rrugor, apo nuk ka një informacion se si dhe ku duhet të kalojnë, për të mos pastaj që ka dhe problematikat të tjera të cilat do t'i prek me inxinjer Fatmir Hasho, që është ekspert i sigurisë rrugore. Për shëndetje dhe mirë se vjenë në vidë të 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 do të të edhe të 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 me rekomendimin tuaj për të parë se që fa ndodhë në fakt në kryzime dhe në rrugët. Por të dojë nisa me këtë, si po ju duket, le themi, më përpara ka egzistuar edhe kodi uh, le, dispozitat ligjore për këmpsorët, por nuk, en, nuk është marrë një fushat e tilë. Ju duket si një fushat më te për sensibilizuese, apo është realiste për të vendosur gjoba dhe si do të vendosen, si po vendosen gjobat në rrugë? Në studio të kam thënë disa herë që këmësorët janë një pjesë shumë e rëndësishme në kjarkullimi rrugor. Ashtu si që janë automjetet, ashtu si që janë bicikletat, mjetet me dyrotat dhe tjera. Êshtë një pjesë shumë e rëndësishme. Në këtë pikpamje në kodin rrugor dhe në regulore në qarë kodin rrugor që është basë, levizja e këmsorve është e përcaktua rigorozisht dhe nuk le asë një e ku se qëfar duhet bëjnë. Mm -hmm. Tani problemi në kushtet tona konkrete. Pse erdi pikrisht kjo ko? Sepse ju dhatë një shifrë që është jo vetëm e vërtet, po është shumë edhimshme, pasi aksidentin me këmsor janë shpeshtuar shumë kote fundit, dhe kjo nuk është vetëm në zonat inter, rrugët interurbane, po dhe në rrugët urbane. Këtu duhet të bëjmë një dalim shumë të qartë. Mm -hmm. Neni 188 i kodit rrugor është pikër ishtë neni që meret me sielin e këmsorve në kare gjatë në rrugë. Mm -hmm. Dhe është përçaktuar në mënyrë të sakt dhe të prerë, për shumë, ne autostrada nuk kemi, dhe nuk kemi vse të, të themi këtë, por rrugë interurbane kryesore ne kemi shumë. Pra, në në 188 përcaktojët sakt, është endaluar rrët të sishtë qëndrimi, levizja dhe qarkullimi i këmbësorve në këto lojë rrugësh. Pra, në mënyrë të prerë dhe nuk duhet këtë asiloj diskutimi kjo, pra, një këmbësor nuk duhet të jetë në këto lojë rrugë. Kush është rrugin të rrubane kryesore? Tiran Durës, Durës Rogozhin, Rogozhin, Lushnje, e, në po themi dhe autostradën, levën, vlorë, e tjera, tjera tjera. Pra, të gjitha këto rrugë e kanë të ndaluar në mënyrë të reptë që e këmsorëve. Uh -huh. Por, ku do qarkëllojnë këmsorët në këto? A pra, pse bëhen bi bë kalimet, ose kalimet në nivel, se kam qëfë të them në atë gjuhën të teknike, teknik. pra kalimet në nivel që janë poshtë rrugës kryesore ose mbi rrugën kryesore. Uh, mungesa në pjesën më të madhe të këtyre rrugve, ose kur janë projektuar dhe ndërtuar, nuk është përfunduar, është një penges shumë e madhe dhe i detyron këmbësorët për të kaluar. Pra këtu dalim të këpjesa ku enti komtar i rrugve ka përgjëjsin e vetë që duhet të shpejtoj me përfundimin e këtyre kalimeve në nivel lartë ose poshtë për të kaluar këmësorët sa më të qenë. Ama kemi dhe rastet të tila ku eksiston bikalimi dhe këmësorët edhe pse ka 3 metrë më lartë në mënyrë të dhimë në disa akte ekspertimi që kemi bërë ku janë uh, jo afer po po thuaj se të këmbët e, e këti mbi ka ndodhur aksidenti në pjesën e poshtë në rrugë, që është me të vërtet për të ardhur keqë. Dhe kjo nuk ka ndodhur vetëm me moshat të vogla, ose të reja, po dhe me të rritur. Mh. Dhe kjo është një mangësi shumë e madhe ku lidhët tani me edukatën. tani do të vim të këtë kryesore në rrugët urbane. Mh. Sepse ne një pjesë shumë të madhe të aksidit dhe me këmsor, ndoshta neve raportojmë shpesh ato që janë me humbjën e jetës, po ka shumë dëmtime mh. brënda qyteteve, të cilat janë dëmtime me pasoja të rënda ose të leta, por në fund fund janë dëmtuar dhe ka një kosto. Êshtë e vërtet juve si inxinjer dhe si sh i shqyrtoni këto raste dhe se cili rast ka atë specifikën dhe dinamikën e vetë. Tani, mësë shumë të i kujtë është faj i këmsorve apo i drejtuesve? e zvetatë? qyteteve në përgjësi është faj i këmsorve. Mm -hmm. Në përgjësi është faj i këmsorve. Pse? Tani, neve dhe në ato pamit që dhatë ju, ka mm -hmm. një problemë. Ne kemi vijat të bardha. Të paktën në pjesët ku vijat e bardha janë të plota, të dukshme dhe të shokjeruara me semafor. Shiko, këta djemët... Ka një ngutje për të ecu. Jo, nuk është problemi. është bërë një vërejtje para disa ditës, në një televizion, që ndezja e dritës jeshile të këmsorve, duhet shokjeruat absolut... Ja, këta këmbësorët e kishin dritën e gjelbë dhe ishte e drejta e tyre për kaluar. Uh -huh. Ndërkoh, të kaluar. Ndërkohë, disa mjete që morën këthesën djathtas duhet të lejonin këmbësorët të kalonin në vijat e bardha. Uh -huh. Do të bëjë një ndarje shumë të saktë. Kur flasim që këmbësorët Bile, një ë, është tipike... Tu po kalonim në të kushë, është, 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 është tipike shqiptare, si të nëmenë. Shiko, është tipike kërë akë presidencës. Shiko, pa. ju lutem. Tani, këta këmësore këshin me të kushë, dhe të gjithë këta këmësore dhe po të shikoni, është fatkesi që janë djemë të rinjë. Uh -huh. Këta të gjithë duhet të gjobiten, sepse e kanë të shkruar, pra semafori i kushë, përfshidhe me sekonda. Uh -huh. Po që me këmësore tanë? Jo vetë që nuk e perceptojnë të kuqen, por nuk durojnë do të dhe ato sekondat 15, 16, 20 sekonda janë një kohë më shumë se e shkurëtër, kur ti rezikon jetën. Por ama, thash, do bëjmë dalimin, kur këmbësorët e ka një shile, mjetet që duhet të këthehen djathas ose majtas, janë të detyruar të ndalojnë për të lejuar kalimin e mm -hmm. këmësorët. Pra, është prioritet, është prioritet, i pa kur këmësorët kanë dritën jeshile. Mm -hmm. Dhe kur këmësorët e kanë dritën e kuqe, e kanë absolutisht të ndaluar. Ta një problemi nëmër 2. Kjo zonja që ka loj këtu, ka bërë një gabim shumë të rëndë. Pse? Sepse aty nuk ka vijat të bardha këmësorës. Dhe në këtë rast, në këtë rast, ajo është në shkelje të kodit rrugorë. Pra, këta këmësorë, tani vim të pjesa e gjobitjes. Unë kam qenë dhe jam dekort, bile kam qenë nga të parët, po me këmësorë gjdo të bajet. Ne duhet i gjo bisim, po ne kemi i të metë madhe. Ne si qytetar nuk jemi të mësuar që të mbajmë kartën e identitetit A tër, me vete. Atër, pikurisht, si o ti gjobisim? Si po gjobitën në fakt, sepse uh, përgohet po një fushat, po gjobitën kalitarët? Unë me mendoj, uh, mendoj se vendosja në ligjë e gjobitjes e këmsorve, si fillim është sensibilizim për të ditur se nuk janë vetëm drejtusit e mjetëve që do të gjobiten, mm -hmm. por dhe ju, këmësor, jeni të barabartë për paraligjit. Pra në këtë pikpamje, fillimisht të edukojmë, por unë nuk shikoj vetëm këtë problemin të vijat e bardha. Ne kemi me dhjetra dhe qindra këmësor që nuk kalojnë fare në afërsi të vijet e bardha. Mm -hmm. Ose më sakë, janë vijat e bardha aty dhe i kalon 3, 5, 10 dhe 50 metra, sepse në kodin rrugor, ka tek në 188 është përsaktuar. Jemi detyruar të kalojmë të vjetë e bardha. Nëse këto nuk egzistojnë, atere brënda 100 me të mm -hmm. do të ecësh me kujdesin maksimal. Po, Dhe po të vinire... Të janë rastet ku <coughs> duhet respektohet, pra pikërish vjetë e bardha. Tjetër rast. Vjetë e bardha janë mm -hmm. detyrim. Ndërkohë kur nuk ka vjetë e bardha, për një arsui ose për një tjetër, sepse nuk e ka parë enti për të pasur, duhet e si me kujdesin maksimal, por du të esim në mënyrë perpendikulare dhe ndërko du të kemi parasysh një gjë. Êshtë prioritet mjeti që po kalonë rrugë, mm -hmm. po ndërko. Pra, kur nuk ka vjetë bardha, prioriteti jepet mjeti. Gjithmonë brënda 100 metrave. 100 metrave nga... Uh, pra, në qofë se ka vjetë, vjetë bardha, brënda 100 metrave do të shkosh ke vjetë e bardha, mm -hmm. se ne kemi dhe një të keqet madhe. Thash, ne kemi vjetë e bardha... Dhe nuk e cim bito, po e cim... Dhe nuk e cim bito, dhe... po thënë, përshumë, këta janë, këtu është një pik, për, në sheshin dhe ku drejtusit e mjetëve në përgjisi i respektojnë këmbësorët, por ka dhe shumë raste që drejtusit e mjetëve nuk i respektojnë. Kjo edukat e drejtusve të mjetëve ka ardhur duke u përmirësuar, sepse ju e dini që në studio tue kemë diskutuar me djetra herë, por ka filluar kënë ndërgjëjsim, sidomos dhe në autoshkolla është forcuar, mardhenja e mjetëve me këmësorët është shumë e rëndësishme është shumë e rëndësishme. Si. Këmësori është një piesë shumë e rëndësishme i qarkullimit të rëgorë. Dhe tani vetë njerëzit, vetë njerëzit duhet i ndërgjeshë, por kjo vjen me edukim, edukim, edukim. Një inisiativ mirë, e një shkollë në Elbasan para dy ditë të shepash, por këtu është problemi se, se, se përna vjen dhe pranë vera, e thamë, nuk vjen me një lule. Kjo duhet, duhet forcuar shumë dhe është fatkejsi, si që përmëndë në pak më parë në titratu filmime të uaj kështë ka po shumë mirë, grupë të rinjsh, dhe është problemi më i matë. Moshave të vjetra, Edhe mund të falet në i farë mënyre? Mund t'u atolerojmë, o... mund t'u atolerojmë nga i herë, sepse nuk i kanë njohur qarkullimin, thash, 25 vjetë janë ende shumë pak për të mësuar me qarkullimin rrugor, por prapë se prap ka një ndërgjejsim, me gjithat e me gjithat Nëse do t'i kjo bisim, nëse do dhëmë bi gjepi, t'i eshi sigur që i herën tjetër do shkojë ke vjetë e barda. Kjo e shënë dhe një nga rësyet e, e policis për të markë të njësë? Ka, ka dhe një problem me punojësit e policis, me trafikun që ka për shumë tirana, sepse këtë marim si bas nga i herë, sepse këtu ka levizje shumë të madhe, në krasime redhe të tjera, por ama punësit e policis nuk kanë edhe shumë kohë të meren me këmsorët. pra unë do t'i rekomandoja këmësorve, a ka mundë t'i ndihmojmë dhe ne këta punësit e policis që lodhen gjatë gjithë ditës, vetëm për të regulluar qërkullimin e mjetëve, sepse naturisht që mjeti ka një shpecimë të madhe se këmësori, brenda edhe qytetit, por ama ne vetë si mund të ndimojnë, ne mund të ndimojnë duke zbatuar regullat e qarkullimit rrugor. Tani ka ardhë momenti, zoti hasho që pse jo këti rrugor të kemi se cili në, në bibliotekën tonë? Po, nuk të besoj se ka shumë njerës që mund të akenë jo, blerë si, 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 si hibër. Shiko, sot informacioni mund të meret të gjitha lojt e formave. Kodi rrugor, nëse ti të dëshiron, tani për brënda 30 sekondash në internet, në celularin tëndë, me gjithdo loj informacione. Okay, për për 30 sekonda. Pra, monsi. sot zhvillimi i informatikës ka rritur në pikat tila, kodi rrugor është në internet, është i publikuar, Bile bile unë e kam përmëndër dhe më përpara, në nga bota e përparuar, ne duhet mësojmë diqka. Nuk, përgjigja nuk e di, nuk duhet e eksistoj. Sepse sot informacioni, e gjithi është online, kush dëshiron të mari informacion. Pra dhe një këmsor, duhet të vejt të hapë, e unë për e them, është në një 188 i kodit rrugor, të të dhe, rraste, dhe, dhe pikat rrug. më të rëndësishme janë pikat 2 dhe 5 e ti. Mm -hmm. Ku? në pikën dy përcaktojnë sa ku duhet të ecim dhe ku nuk duhet të ecim. Unë nga përmënda. Në kaos në fakt në, në, në përmënda që ne poshojmë ku se kuptojmë kush ka të drejt dhe kush duhet të kalojnë. Shiko, në rastin konkret, në rastin konkret, këto mjetet që po kthehen, për këmësorët është e hapur drita e shile dhe këtë jam i sigur. Autobuzi në këtë rast duhet i priste. Uh -huh. Duhet i priste këta këmësor që po kalojnë brënda regullit në vijat e bardha. Uh -huh. Pra duhet të ndajmë, përfundimisht, Ja, ju e patë shumë e qartë që ishte. Ta ta në janë në gabim. Në, në gabim pa, me, pra duhet të temi, ku jemi në regu dhe ku jemi në gabim. Ama, unë mendoj se rasti i par, i dytë, i tretë, i katër, kur do gjëbit e këmësorët, nuk do t'ishte keqë dhe të publikoheshin, mm -hmm. ndoshta jo me emra, me mbi emra dhe me portrete, por ama u gjëbitën, sepse, por mos arëm një gjë, herën tjetër ndoshta kur ju të keni mendimin tue edhe për bicikletat, është po një problem shumë i madhë. Mm -hmm. Bicikleta është mjetë, dikur, para viteve në ju e dini apo se dini, janë gjobitur bicikletat. Ka pas gjob një kodin rrugor. Mm -hmm. Respektoheshe, po tani përra në fiskale Absolutisht, po të, ligjet e, janë, bicikletat. vetëm duen zbatuar dhe me një sensibilizim, me një kërkes logari e më të lartë, sepse me të vërtet, aksidentet me këmso janë bërë shumë, shumë problematik. Cilat uh, shtresa apo uh, Cili grupë shëqëror është më i pa disiplinuari? Ka të bëjë kjo me qështje në kulturës gjithë se cilit prej nesh, pra ka këmbësor që kanë një status të lartë në i pozicion të caktuar, apo e gjithë shëqëria nuk Qo, e ka këtë kulturën e të esurit në rrugë? Në përgjithsi, e gjithë shëqëria nuk e ka kulturën e të esurit, këtu do të përjashtoja vetëm ata që kanë qenë për një kotë për caktuar jashtë. Mm -hmm, janë edukuar. Janë edukuar në dhunës e ligjit andej, mm -hmm. e para, e dyta, më vjenë shumë keqë, për të rinjët, sepse në disa rrasë kam qenë dhe vetë, sepse jam shumë këmësor i mirë tani, nuk e përdor shumë makinën, mm -hmm. dhe vërej që kë shumë këmësor ka një padurim, por duke i spjeguar shumë qartë, shiko, koha që ti do të fitoje, nuk është më shumë se 20 sekonda. Mm -hmm. Për 20 sekonda nuk e disë që mund të bësh në një gjë, që është ka që rëndësishëm ka përcimi i kare për të paracitur një rezik të qfaqër në rrugë. Mm -hmm. Një drejtu së e ka stres më vetë e këmësorin. Ju jeni vet. dhe, vetë. Dhe këmësorët në Shqipëri ka në një veç anti. Tu a themi drejtu së vetë mjetëve e kush në adion. Që në momentin që ju fiket dje mm -hmm. e tyre, në atë ko kanë dëshirë të futen. Êshtë fenomen pa, i përdi Pra, është për një për fenomen shumë. që unë habitem dhe vetë nga vjenë. Ne nuk jemi antiligjë. Ndoshta nuk i dim rregullat, po pse duhet bëjmë të kundërtën? Mm -hmm. Bile e gjelbë është edhe një ngjyrë e këndshme, është më e pranueshme. Nëse ndodh një aksident pikërisht në këtë ku ti jepet. Shikoj, uh, uh, ligji ka përcaktuar saktë. Uh, nëse një drejtues mjeti ë uh, e përplas këmsorin në vijat e bardha, përgjegjësia e drejtuesit të mjetit është evidente, por ama, nëse drejtuesi uh, këmsori ka qenë me dritë jeshile. Aha, uh -huh. pra du të parë kjo. Pra dhudja, do të përcaktojmë saktë mund të ecë është vërtet në vijat e bardha, por vetëm kur ketë drejten. Mm -hmm. Dhe rastit tjetër është kur një këmësor është me dritje shile, pra për të kaluar, dhe një drejtu mjeti që këthejt djathas e godet, drejtu si mjetit në këtë rast është fajtor, sepse kanë për parësi në këtë moment. Mm -hmm. Pra e, e, ligji dhe kodi rrugor i ka të përcaktuar a rigorozisht, nuk ka lënu e ku E kuptoj, po ka dhe problematikat të tjera të cilat në shpesh i kemi thënë dhe të vazhdojmë të i themi, vërtet ka këmsorë që nuk ka, e kanë kulturën dhe disiplinën e të esurit në rrugë, por qëfar dhe të bëjnë kura ta e, nuk shojnë vijat bardha, janë të pa dukshme dhe nuk, edhe ka rrugë që nuk kanë trotuar? Proble a, Problemi të trotuarve është një problem tjetër, nërsa përsa e përketësinë listikës që duhet jetë e mirë, e sakt, e plot, pa mangësi, ne do të vazhdojmë të flasim dhe kjo është detyre e entit, shumë bërna tjera nësë është bashkia, e cilja ka këtë detyrim, unë bile doja të bëja dhe një kapërcim për të momentit, me këto bashkit më dhanë, unë po presë kur do dali ligji, to? për të ndarë një qikë përgjejsin e rrugve, sepse bashkia to sot ka stetijna... shkuar në ndroqë. Ku do t'jen ato, a do t'vendose në një ditë ku filon dhe mbaron zone e banuar, e cila lidhet në shpecine lëvizës mjetëve. Parsa e përket rrugve që nuk kanë trotuarë, Po në ligjë, po në nëjnë 188 është e shkruar saktësisht Këmbësorët duhet e eci në kraunë e majtë mm -hmm. Pra mjetët që do të vinë duhet i kënë përbalë në afërsi Sepse kriojët mundësi më e mirë për të perceptuar nga një drejtus mjeti që po eci këmbësorë pra, pra në kraunë e majtë të tyre Në kraunë në... e majtë të tyre, pa. duke iku në një drejtim, duke të si eqë kur nuk ka, pra në atë që quet bankin, bankin, kur nuk ka trotuar, trotuari pasa e shilirëshëm, që të kalosht që kudur. Por ama, vijat e barda në zonat e banuara janë detyrim, uh -huh. dhe është një thirje kjo dhe për bashkit e vogla, ose gjithë qytet e tjera, ku ka mangësi shumë të madhe, të sialistikës rrugore për këmsar. A duhet a njësë një këtë fushat për, për, për pasit të kenë bërë të regulon këtë pjesën e dhjetë të barës njëllistikës? Jo, nuk asë nuk është vonë, shiko, sinjalistika, këto të dyja e paralel. Ne kemi një të me të madhe që mm -hmm. kur mbarojmë një rrugë, nuk e mbarojmë dhejnë fundë, ku duhet i të përsektuar dhe sinjalistika njëllistika e saktë. Mm -hmm këtë problem e kemi edhe brenda lagjeve për shkakun, brenda lagjeve janë vendosur tabelat por në disa vende na ndihmojnë në disa vende na pengojnë dhe brenda lagjeve unë mendoj se duhet të ketë vija të bardha. Pra jo në çdo pikë mm -hmm. duhet kaloi këmsori, ha, në në disa joh, të kalojë këmsori. Se jo po i kemi mbordet i kemi mbordet këmsorët edhe. Sepse neve tani kemi përcaktuar shumë afër Po të, po të qikosh, vija të bardha shumë afrë nga njëra tjetra, mm -hmm. ku e, mos haroni një mjetë me 20 km në orë, jep gas për të ecur, i dalin pra për para, vijat të barda, është i të të ndaloj, mm -hmm. kjo është një stres më vete në... Kjo është për lajgjet e, e tiranës, apo, e? Shkodhi, edhe, apo dhe në rrugët? Kryesisht në rrugët, për shumë rruga e unazës, mm -hmm. që duhet të lëvizës dhe trafiku të jetë më i rjesëshëm, pra të, jetë, të, të jenë distansa në qikë më të më të largëta, që dhe mjeti të ketë mundësi të heci, sepse uh, për një drejtus mjeti është, është shumë e bezdishme. Dhe Sa dhe më shumë, atë këmësorin i cili furet jashtë vjeve të bardha. E në pastaj, unë problemet të tjera, jo ndoti akustike, nga që vim pikrish për rjedhoj po, të... Po, shiko, e para njerë akordimi. është dëmtimi i këmësorve, që, që është kërësor, ja, por që thkane... Ose uh, nëse një këmësor të vjenë vjetë, mos haro dhe një tjetër, ka disa pika le e në distancë që ka vënd kalimi këmësorësh, po ka disa pika që ti nuk e shikon sepse pëmët ose një objekt tjetër të kam buluar të abelën vënd Ato vijat e barda që janë, një drejtu mjeti nuk mund të shikoj të distancë. Mm -hmm. Pra, ne kemi thënë e disa herë që me 20 km në orë, që është e lejuar në zonat urbane, do një kohë dhe një moment dhe një distancë për të ndaluar mjeti. Dhe bëjemi padashur objekte një ngjarë rrugore që mund të ketë pasoja të rënda. Dhe që janë fenomene që egzistohen. Falemderit shumë që erde, këto problemet rrugore rëgore kur nuk kam për të përfunduar, kam për shtypjen dhe risa ne të marim atë uh, kulturën duhur, të, i si këmbësor, por e duhur, si ne të, të, të punojmë sa më shumë që ti minimizohem aksidena të rëgore. Dhe kjo është më rëndësishme. Falemderit dhe ju që na keni ndjekur në këtë pjesë të tretë, që nesër, kallaf shibukur.